vidjet që të thotë është edhe ju me të vënohet emri Shqip, por me kuptim të mirë. Nuk ka që ndalume, që emri të nohet Shqip, me kuptim të mirë. Mirë po, ma i mirë, është ai që Allahu e dënë. Emrin kusht kam su ti me nëmë, me emërtu, kusht kam su, Allahu subhanu talë. Thot po edhe mu e Shqip, më kam su me folë Allahu, në regut. Allahu subhanu talë është ai cilit kam su dhe Shqip, edhe në për këtë arsijë për thamë se banë edhe Shqip. Me kuptim të mirë, mirë po, ma shumë e preferoj ata të cilën Allahu subhanu talë i ka zgjedhë, për këtë arsijë shumë emna, të ja mendon se Jakub është arabishta. Mendon se Amir është arabishta, këta nuk janë arabisht. Me gjithë ata janë emna të cilët i kanë pas shumë këtë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Omer, edhe kështu me radhë. Këto emna nuk janë arabishta si Ibrahim. Me gjithë ata, këto emna i kanë pasën për nga merë të Allahut. Për këtë arsije, në nësemi të thonë, mirë nuk emna të arabisht. Se ka gjë Gjorgj, apo ka Selva, ka lloj-lloj emra të cilët arabisht, të cilët nuk janë të preferuar, edhe pse janë arabisht, nuk janë të preferuar. Për këtë arsye, domethënë nuk kemi kap na për një gjumë, si vetëm këtë gjumë, po ne jemi ata të cilët themë dhe preferojmë që të jenë emrat më të bukur që i don Allahu dhe don pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, banë edhe shqip nëse ka kuptimin e mirë.